अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं कि सहाबा की जमात Hazrat Masihu Premtur alayhi salatu wassalam në një libër të tij thot: बल्कि एक और ग्रोह भी है Mos mendoni që xhamati i ashabëve ishte vetëm aq që ka kaluar më përpara, por është edhe një grup tjetër rreth të cilit Allahu i Madhërisëm flet në Kur'anin famlar, që edhe ai grup është ndër ashabët, të cilët do të jenë shok të refleksit të Ahmedit. Domethënë, Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka edhe një emër tjetër që është Ahmedi, dhe refleksi apo hija e tij është Hazrat Masihu Premtuar alayhis salam. Ai thot, prandaj Zoti thot në Kur'an: "Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim." Domethënë mos mendoni që grupi i ashabëve është vetëm aq sa ka qenë, por edhe grupi i Mesihut të premtuar do të quhet grupi i ashabëve. जिन्होंने हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम को Domethënë ata që e pan Mesihun e premtuar, की सोबत से मुस्तफीज़ हुए bën bejt në dorën e tij, gjetën shoqërinë e tij dhe nën kujdesin e tij u edukuan dhe përparuan në besim. Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam thot se edhe ky grup është i ashabëve. फरमाते हैं कि इस आयत के मुतालिक Ai thot, ने मान लिया për këtë ajet कि मसीह मऊद की komentuesit e Kuranit thonë उनका लफ्ज़ se bëhet fjalë për xhamatin e Mesihut të premtuar. की तवज्जो Fjala minhum, domethënë prej tyre, tregon edhe njerëz të tjerë që do të jenë po nga ashabët. लोग जिन्होंने हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम से फैज़ पाया Pra ata që fituan bekime përmes Hazrat Mesihut të premtuar alayhis salam, patjetër kanë një pozitë, इनमें से हर एक हमारे लिए dhe gjithë secili prej tyre është një shembull për ne. तकवा Niveli i tyre i besimit, i takwas, ताबुल तकलीफ domethënë i frikës ndaj Zotit dhe i ndryshimit shpirtëror me të vërtet janë shembuj për ne për t'i ndjekur. इस्लाम के Jemi fatmirë सहाबा që na kanë mbërritur jetë shkrimet ose disa ngjarje të jetës së ashabëve të Mesihut të premtuar. Pastaj këta ashab vazhdimisht kanë qenë në mbledhjet e në takimet me Hazrat Mesihun e premtuar alayhis salam, dhe kështu ata në kanë përcjell
thënie dhe ndodhi të jetës së Mesiut e premtuar alayhis salam. वक्तन जिक्र करते रहता हूँ Unë shpesh përmend transmetime रवायात पेश të këtyre eshabëve, edhe sot do të përmend disa nga ato. इस्लाम की Këta ashab, për shkak të edukimit që morën prej Hazret Mesiut të premtuar alayhis salam dhe për shkak të dritës që ata fituan nga Hazret Mesiu premtuar alayhis salatu wassalam dhe i cili mori prej udhëheqësit të tij, pra prej të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, gjithë secili nga ata ishte edukuar në atë mënyrë që u ishte ndryshuar krejtësisht jeta të gjithëve. पढ़ा लिखा था Të gjithë eshabet, qoftë ai që ishte varfër, qoftë i pasur, रंग में रंगीन नजर qoftë i arsimuar apo analfabet, të gjithë kanë bërë një përparim të jashtëzakonshëm në jetën e tyre. खिदमत दीन का जज्बा है Në çdo aspekt, ata i shohim shembuj për të ndjekur. Nëse shohim besimin në Zot te ata, gjejmë se ishte i jashtëzakonshëm. Shërbimi ndaj njerëzimit ishte në mënyrë vetë mohuese. Dashuria ndaj Kuranit ishte shembullore. Madje ka shumë ngjarje që provojnë që vetë Zoti u kishte mësuar Kuranin dhe u kishte ndriçuar mendjen dhe zemrën. Gjë që tregon खुदा ताला से lidhjen e tyre të veçantë e të fortë me Zotin e Madhërisëm. और फिर इस तरह Në çdo marrëdhënie me Zotin, ata kishin një trajtim të veçantë prej Zotit. जो खुदा ताला का कुर्ब पाने वालों से ही खुदा ताला Gjë që mund të kenë vetëm ata që kanë afrimin e Zotit. Në transmetime सहाबा के मजालिस में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का इनको मसाइल के हल का तरीक सिखाना ne gjejmë që Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam si u mësonte तौर पे किस तरह जवाब pra eshabëve për çdo gjë. मुख्तलिफ फिक्रों में Nganjëherë me në thënie të shkurtra u jepte mësime दलाइल और thelbësore, मुकाबला कर सकते argumente të pasyshme. किस्मत थे वो लोग Pra ata kanë qenë shumë fatlum, 1400 साल बाद të cilët हज़रत pas सल्लल्लाहु 1400 vjetësh और आशिक के साथ कदमाना पाया gjetën kohën e të dashurit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. रजिस्टर रवायात से बात Kam mbledhur disa transmetime nga regjistri i transmetimeve मौलवी सूफी edhe do të përmend disa nga ato këtu. रज़ी ताला अन्हु बयान करते हैं कि अखबार Hazrat Maulvi Sufi Ata Muhammad Saheb Raziyallahu Ta'ala anhu thot, në gazet lexova që po vjen në gjehel Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam. Unë kisha shumë dëshirë që ta takoja, por nga puna nuk do të kisha mundësi të shkoja deri në Xhelam. तशरीफ लाए हैं U tha atyre të shtëpisë të mos i thonë askujt, edhe unë do nisem fshehurazi. बिल्कुल तंग था Do të shkoja në Xhelam me tren, edhe stacioni i trenit ishte gati 5 kilometra larg nga shtëpia. Ishte një zonë malore, pra në mes ishte mal që të shkoja deri në stacion dhe ishte natë. लेकिन एक लगा Edhe ditës njerëzit shpesh nuk e kalojnë atë rrugë, कहते हैं कि मैंने por अल्लाह पर तवक्कुल kisha një dëshirë të madhe për ta takuar Mesiun e premtuar alayhis salam. Dhe vetëm duke pasur bindje te Zoti, u nisa për në stacion. Gjatë gjithë rrugës pash një llampë që ecte para meje. Ndoshta edhe dikush tjetër po shkonte आगे चल रही थी शायद कोई për në stacion. इंसान जा रहा हो लेकिन Pra, me që ai ishte nisur në emër të Zotit dhe po shkonte të atakonte Mesiun e premtuar dhe Imam Mehdiun, prandaj Zoti ja kishte rregulluar gjërat, që ai gjeti ndriçim gjatë rrugës dhe më hapa të shpejt ai mbriti në stacion. Pastaj thot, sa mbrita në stacion, treni ishte gati për të nisur. Preva biletën dhe hipa në tren dhe mbrita në Xhelam. E takova Hazret Mesiun e premtuar. Atje ishte një njeri i quajtur Sheikh Ahmed Din, që më tha, do të ishte mirë nëse na lexoje vjershën që ke shkruar.
ishte një vjerë që ai kishte bërë kur ishte antarësuar në xhamat, edhe i kishte dërguar Mesiut e premtuar alayhis salam. Thash, pra në atë mbledhje kur ai sahabi Mesiut e premtuar alayhis salam vazhdon të rrëfej, thot thash po do ta lexoj nëse Hazuri do të ma lejoj. Hazuri e lejoi. Pra Hazuri kur thot Hazuri më lejoi, u qova dhe me gjithë sinqeritet e lexova vjershën. Vjersha u bëri kaq shumë përshtypje të pranishmëve që disa më thanë t'ua jepja vjershën. Thash nuk e kam të shkruar, e lexova përmendsh. Pasi e këndova vjershën, Hazuri më tregoi ca lutje për të bërë. U çudita nga kujtesa e Hazurit, sepse Hazuri kur kisha dërguar letrën Hazurit për antarësimin në xhamat, edhe atëherë kisha kërkuar Hazurit që ai të më thoshte për disa lutje të bëja vazhdimisht. Edhe kësaj radhe kur i kërkova gojarisht, më tha të njëjtat lutje, të njëjta gjërat, edhe u çudita nga kujtesa e Hazurit. Hazuri më tha, pra në atë mbledhje edhe gojarisht më tha, më mirë dërgoni sa më shumë selevate të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Nuk keni nevojë për ndonjë vezife apo për ndonjë gjë tjetër. Pastaj tha, Al-Fatihan lexoni sa më shumë. Kërkojini shpesh faljen e Zotit, faljen për mëkatet. Kuranin lexoni me shumë vëmendje. Këto janë lutje për ju që janë çelësi i të gjitha sukseseve. Edhe mua kur më shkruajnë njerëzit për lutje, unë këto gjëra u them, pikrisht duke ju referuar Mesiut e premtuar alayhis salam. Në një vend tjetër Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam ka shtuar të përsërisim edhe la haula wala quwata illa billahi al-azim, illa billahi al-ali al-azim. Domethënë s'ka përfshirje dhe s'ka fuqi përveç Zotit të madhrishmit. Këto janë që robit i mundësojnë afrimin e Zotit. Një tjetër transmetim është nga Hazrat Khalifa Nuruddin Sahib Sakna Jammu. Ky zotëri nuk është pra kalifi i parë i Mesiut të premtuar alayhis salam, të mos ngatrohet dikush. Është një tjetër e sahabi Mesiut të premtuar alayhis salam. Ai thot, një herë nga rruga e Gujaраtit do të shkoja në Kashmir. Gjatë rrugës në një pyll gjeta mundësi të bëja lutje me shumë qarje dhe me shumë sinqeritet, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzni. Edhe pas asaj dite Zoti më ka rregulluar furnizimin, ushqimin për gjithë jetën në atë mënyrë saqë kur nuk pata vështirësi. Edhe pse nuk kam punuar, nuk kam gjetur gjithmonë punë, por kur nuk kam pasur probleme financiare. Pra këta ishin eshabet e Mesiut e premtuar alayhis salam, të cilët pasi ishin antarësuar në xhamat, pasi kishin bërë bejt në dorën e Mesiut e premtuar alayhis salam, bënin lutje në këtë mënyrë, saqë lutjet e tyre pranoheshin në një mënyrë të jashtëzakonshme. Pastaj një transmetim tjetër është nga Mia Sharafat Ahmed Sahibi, që tregon për jetën e babait të tij Hazrat Maulvi Jalaluddin Sahib radhiyallahu ta'ala anhu. Dhe thot, babai im besonte shumë në Zot. Thoshte, çdo gjë që i duhe, Zoti vetë i mundësonte. Çfarë mbështetje te Zoti? Kur nuk patëm nevojë, thoshte ai, që t'i kërkonim dikujt. Ai në tregoi që në vitin 1918 xhamati e kishte punësuar me një pagë 20 apo 25 rupi. Në atë kohë drithrat ishin shtrenjtuar shumë. Munshi Farzand Ali Khan sahibi ishte sekretar i financës së xhamatit
Edhe një herë kishte ardhur në Ferozpur. अली खान साहब ने Babai im ishte një nëpunës i tij. Një ditë आपको तनख्वाह मिलती है इसलिए sekretari i financës, pra Munshi Farzand Ali Khan sahibi, i tha babait tim, कहा करते थे ju merrni pag, prandaj punoni kaq shumë. मैंने कह दिया कि मैंने क्या आपसे तनख्वाह मांगी Babai im na thoshte që nuk i kishte ardhur mirë nga fjalët e tij dhe i u përgjigj. Unë ju kisha kërkuar pagën? मेरा तो कोई Unë vetëm e kisha dedikuar jetën time për fen. कहने लगे मैंने नाज़िर बैतुल माल Pagën më ka caktuar vetë xhamati. Unë nuk i kisha kërkuar kur. लगे Edhe pastaj tha, nuk kam asnjë kërkesë, tha, edhe tha, tani e tutje nuk do të marr pagën më. Sekretari i financës i tha, atëherë a do të punosh siç punon tani apo sipas shefit tënd do të punosh? कि पहले से Pra तनदही से e pyeti, nëse nuk do ta merrte pagën, atëherë a do të punonte me atë përkushtim siç kishte punuar apo jo? Jalaluddin sahibi tha, do të punoje me akoma më shumë përkushtim dhe me akoma më shumë bindje ndaj xhamatit. Pra tha, ये मिले ना मिले मैं do të bëj më shumë mundime dhe कि ये बात कह do t'i bindem xhamatit më shumë se përpara. Përpjekjet dhe bindja absolutisht nuk kanë lidhje me pagën. Da që e marr pagën apo jo, unë kam për të shërbyer xhamatin. Ai thot, pasi i tha këto fjalë, thot, u nisa për një turne për përhapjen e xhamatit. Po shkoja në këmbë. Atko nuk kemi pasur mjetet e transportit. Misionarët shpesh shkonin në këmbë për të bërë tabligh. Ai thot, tek po ecja rrugës, rash në mendime që me parat që jepte xhamati plotësoheshin nevojat. Tani edhe drithrat janë shtrentuar, si do ta kaloj jetën? Isha i gjytur në këto mendime. Tani shini se si Zoti e trajton kur robi i tij shqetësohet. Thot, isha i gjytur në këto mendime që befas dëgjova një bubullim të fortë që më tronditi i fortë. Por bubullima ishte shoqëruar me një zë që gjmonte fuqishëm dhe që më thoshte, आगे इतनी मुद्दत तुमको ये तनख्वाह a kujtove që deri tani paga jote të ka rritur? लेकर तुम इतने बड़े Paga jote po të mbante gjallë deri tani? इतना अरसा गुजर गया है तुम तनख्वाह में पले बड़े हो यहाँ Thot, ky gjmim dhe ky zë इतने इस आवाज kur më ranë në vesh, mua më janë larguar të gjitha brengat dhe pikëllimet dhe me shumë përullësi u përgjigja, o Zoti dhe mbajtësi im, nuk kam fare nevojë për pagën. Ç'vlerë mund të ketë ajo para teje? इसके बाद मेरा वक्त आगे से Pas asaj dite, jeta ime është bërë shumë më e lehtë. Ai thot, sekretarin e financës së xhamatit e kam shumë shok. Dhe fjalët që tha ai ishin vetëm për shaka dhe asgjë më shumë. Por ato fjalë në fakt वैसे ही उनकी जुबान से निकल do të më largonin mua nga shirku i pagës. बाद में तनख्वाह वाले शिर्क को तोड़ने का बायस बना Pra shirku, domethënë të shoqërosh diçka me Zotin, edhe shirku i pagës ekzistonte dhe thoshte se ato fjalët ishin vetëm për të më larguar mua nga shirku i pagës. Pastaj djali i tij, duke përmendur jetën e babait të tij, pra që të Jalaluddin sahibit, gjithashtu thot, babai im na tregon në ëndër një ditë në ëndër pash që Hazrat Molvi sahibi, Hazrat pra Molvi Nuruddin sahibi po luan te Bigjoz. Ëndrën e tij Jalaluddin sahibi ja tregoi Hazrat Mesiu të premtuar alayhis salam. Dhe Hazuri i tha, Jalaluddin sahib, Molvi Nuruddin sahibi me të vërtet luan Bigjoz, por me Zotin. Ashtu si kumargjint që kushtojnë gjithçka për të fituar më shumë, edhe Maulana Nuruddin sahibi kushton çdo gjë pëlqimit të Zotit. Domethënë, Hazrat Kalifi i parë i Mesiut të premtuar bënte këtë lloj tregtie. Materialistët luajnë Bigjoz për para, ndërsa ai shpenzonte parat e tij në rrugën e Zotit për të arritur pëlqimin e Zotit. Në këtë botë edhe në ahiret.
Dhe ashtu siç ne dim që Hazrat Kalifi I parë I Mesiut të premtuar sa shumë herë Zoti e kishte ndihmuar atë për nevojat e kësaj bote. Dhe edhe në fe pozitën që ai gëzoi, gjithë ne e dim. किसी अव्वल की ज़िंदगी के वाक़यात बेशुमार वाक़यात किस तरह अल्लाह ताला ने उनकी हर दुनियावी Si Zoti e kishte ndihmuar në rrethana të vështira edhe në mënyrë të jashtëzakonshme. Pastaj një rrëfim tjetër është nga Hazrat Sufi Ghulam Muhammad Sahibi, thot në vitin 1912 nga Punjab, Universiteti I Punjabit kam bërë bachelor. Edhe pastaj e pyeta Hazrat Kalifin e parë që ata vazhdoja masterin apo ta mësoja Kuranin përmendsh. Hazuri tha, mësoj Kuranin përmendsh. Çfarë është masteri? Edhe pastaj unë brenda 6 muajve kam mësuar Kuranin përmendsh. Hazrat Kalifi I parë kur e dëgjoi këtë bëri një sejdë falënderimi. Kjo ishte ky ishte edukimi që ata kishin marrë prej Mesiut të premtuar Islam dhe prej kalifëve të tij, edhe bindje të fortë ndaj kalifëve. Pastaj Hazrat Sayyid Akhtaruddin Ahmad Sahibi tregon, thot, përmendja e të dashurit është si takimi me të. Edhe si mund të mos kënaqet zemra kur e përkujtojmë të dashurin e vërtet, refleksin e vërtet, refleksin e plot, pasqyrimin e plot të udhëheqësit të gjithë profetëve, pra të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe Mesiu premtuar Islam I cili është pasqyrimi I tij, si mund të mos kënaqet kur ne përmendim jetën e tij. Por un kam frikë që kam kujtesë të dobët, edhe kam pasur një kohë të shkurtër në shoqërinë e tij, domethënë nga viti 1902 deri 1903. Atëherë kur unë edhe daja im, edhe vetëm ne të dy ishim nga Katak, pra nga Orisa, edhe ishim mysafir në Kadian, atëherë vetëm për ne të dy, shpesh nga shtëpia e Mesiut të premtuar Islam vinin ushqime të shishme me oriz. Në fakt në Orisa, në atë zonë nga ishte zotëria, njerëzit më shumë hajnë oriz. Edhe duke marrë parasysh shijen e mysafirëve të tij, Mesiu premtuar Islam ashtu I shërbente. Kam qenë vetëm 24 vjeç, isha student, merja pjesë në mbledhjet e kalifit të parë, në të cilat ai komentonte Kuranin e shenjtë. Pastaj thot, Hazrat Kalifi I parë më donte mua shumë, edhe gjatë atyre ditëve babai dhe nëna ime, Zoti I mëshiroft ashtu siç më kanë mëshiruar ata kur kam qenë fëmijë, urdhëroi të kthehesha në shtëpi. Ushqesova dhe I thash kalifit të parë që për shkak të shpenzimeve të mëdha të rrugës nuk mund të vi prapë në Kadian. Hazuri tha se mos u shqetësoni, kur do të keni dëshirë prapë për të ardhur në Kadian, vetëm më shkruani edhe unë do t'ju dërgoj parat. Pra ato ditë, thot ky që sahabi Mesiut të premtuar Islam, namazin e falnim në tavanin e xhamisë së vogël në Kadian. Hazrat Kalifi I parë I Mesiut të premtuar Islam më tha me shumë dashuri, kam dëgjuar që mësoni shumë Kuranin,
Edhe kam dëgjuar që shkoni ju zakonisht shkoni tek dietar të ndryshëm edhe mësoni nga ata Kur'anin e Madhrishëm. Këshilla ime për ju është wattaqullah wa yuallimukumullah. Është ajeti i Kuranit që thot kini takwan e Zotit, pra kini frikë dhe devotshmëri ndaj Zotit, edhe Zoti vet ju mëson. Pra ky është kushti i mësimit të Kuranit. Edhe ne dëshmojmë që nëse Kuranin dëshirojmë të mësojmë, atëherë ne duhet të kemi takwa, ne duhet të kemi frikë ndaj Zotit. Ashabet e Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam kështu e kishin mësuar Kuranin. Qëndronin në mbledhjet e kalifëve, në mbledhjet e Mesihut të premtuar alayhi salam, edhe përparuan në takwa. Edhe ne shohim që si ata ustolisën me dijet kuranore. Një tjetër transmetim është nga Hazrat Khairuddin sahibi, i biri i Mustaqim sahibit. Thot, ai betin e bori në vitin 1906, edhe në të njëjtin vit gjeti mundësinë e takimit me Hazrat Mesihut të premtuar alayhi salam. Thot, një ditë pas faljes së akshamit, ne ishim ulur në xhami, edhe rastësisht atë ditë nuk kishte ndriçim xhamia. Hazuri bashkë me Hazurin ishin edhe ca njerëz të tjerë, edhe një shejk sahibi që unë nuk e njihja, i bori pyetje Mesihut të premtuar alayhi salam, tha që Hazur, hoxhallarët thonë se Mesihu krijonte shpendët, kafshët. Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam shkurtimisht ju përgjigj, Sheikh saheb, Zoti është krijues, por edhe Mesihu ka qenë krijues? Pra vetëm një fjali ka thënë Mesihu premtuar alayhi salam. Khairuddin sahibi që transmeton thot, unë nuk e di se kush ka qenë ai Sheikh sahibi, por ai nuk foli më. Pastaj Huzuri vetë shtoi që misionarët tanë duhet të përgjigjen shkurt këtyre pyetjeve, sepse nëse bien në biseda të gjata, çështjet do të ndërlikohen më shumë. Pra, siç tha Mesihu premtuar alayhi salam, që Zoti është krijues, por edhe Mesihu ka qenë krijues, vetë pyetja është përgjigja e tyre. Pra, thot se disa herë vetëm këto përgjigje të shkurtra u ambyllin gojen. Nëse do të zgjasim bisedat, atëherë gjërat do të ndërlikohen më shumë. Khairuddin sahibi thot se pas saj unë u ktheva në fshatin tim, edhe një ditë pash një ëndër, edhe pash Mesihun e premtuar alayhi salatu wasalam, i cili më thot, kthehu në Kadian, eja në Kadian, unë do të mësoj ty Kuranin. Dhe ai, pra Khairuddin sahibi e pa këtë ëndër atëherë kur Mesihu premtuar alayhi salam kishte ndëruar jetë. Pastaj thot, pash një ëndër tjetër një ditë që unë bëra mërgim nga fshati im në Kadian, edhe po nxirja bagazhet, valigjet e mia në atë pjesë e cila pra në Kadian, në atë pjesë ku është tani lagja Nasrabad. Edhe unë e pyeta se çfarë vendi është ky. Atëherë nga qielli një zë erdhi në një formë topi, në një formë pra materie, që thoshte se ky është pylli i Ibrahimit. Atëherë unë mora vesh që Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam kishte edhe një emër tjetër, Ibrahim, siç ai kishte thënë në një vjersh të tij, të cilën kur e kam parë këtë ëndër nuk e dija. Mesihu premtuar alayhi salam thot, unë her jam Ibrahim, her Adem, her Yusuf, edhe jam në personifikime të ndryshme. Pra kështu edhe Zoti ka dhënë bindje ashabëve të Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam në këtë mënyrë për pohimet që Mesihu premtuar alayhi salam kishte bërë përmes ëndrave,
përmes revelatave. नूर नबूवत से होगा, Khairuddin sahibi më tutje thot, क्योंकि आपने फरमाया है कि nuk them nga modestia, इससे हुआ दिन por është shumë e vërtet që kam qenë mëkatar. Ajo që po ju tregoj tani për mua, sigurisht dhe sigurisht është vetëm nga drita e profetizmit dhe jo diçka e imja. Sepse Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam thot, unë jam ajo dritë e Zotit që e ndriçoi botën. Pra, padyshim është e vërtet që ai që krijon kontakt me dritën e Zotit merr pjesë nga ajo. Po edhe kjo është e vërtet që çdo kush do të përfitojë nga ajo dritë sipas aftësive të tij. Ne nuk dinim fare se çfarë do të thotë shpallja. Çfarë është keshfi apo vizioni? Çfarë janë ëndrat e vërteta? और ना सिर्फ Tani me bekimin e Zotit, ना सिर्फ रोया या सादका के pasi I kemi dhënë dorës së Mesiut të premtuar, të dërguarit të Zotit alayhis salam, ne jo vetëm që kuptuam se çfarë është shpallja, jo vetëm që kuptuam se çfarë është vizioni apo keshfi, dhe jo vetëm që kuptuam se çfarë janë ëndrat e vërteta, madje të trija këto vetë kemi përjetuar. आपको हज़रत की Ky është revolucioni që kishte sjell Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam. Edhe për Hazrat Kalifin e parë, përmendet shpesh kemi dëgjuar kur dikush e kishte pyetur se ju jeni pra kalifit të parë që ju jeni një dietar kaq I madh, çfarë keni përfituar nga duke bërë bejt në dorën e Mirza Ghulam Ahmedit? Ai tha se përfitime kam pasur shumë, por vetëm një gjë do t'ju tregoj. Më përpara Hazrat Muhammedin sallallahu alaihi wasallam shihja vetëm në ëndër, por tani e shoh edhe në zgjim. Pra, kjo ishte ndryshimi që ai ka pasur. इस जमात के लोग ही Hazrat Khairuddin sahibi thot më tutje, tani me bindje të plot mund të tregojmë realitetin e këtyre gjërave. इसी हैसियत के लोग Për shembull, një herë ndoshta ishte koha e drekës kur isha ulur से अच्छे काम në xhamin Mubarak të Kadianit, mora një shpallje që thoshte फिर मैंने एक दफ़ा दुआ की कि अल्लाह ताला Ulaika humul muflihun. Në këtë shpallje Allahu më tregoi që njerëzit e këtij xhamati do të jenë ata që do të kenë sukses. Prandaj ne shohim që edhe njerëz të thjesht dhe që nuk kanë ndonjë vlerë, edhe ata po gëzojnë një fund të mirë. Edhe ata po bëjnë punë të mira, edhe ata përjetojnë efekte të veçanta të tyre. Një herë bëra lutje, o Zot, cila është rruga më e mirë për të gjetur afrimin tënd? Tani shikoni se çfarë dëshirash kishin ata. Kishin kontakt me Zotin dhe gjithnjë ishin të shqetësuar për ta forcuar atë sa më shumë. तो ये दो तरीके हमको पसंद हैं Pra, thot, bëra lutje që o Zot, cila është rruga më e mirë për ta gjetur afrimin tënd? Atëherë Zoti më dha këtë përgjigje. Ka dy rrugë për ta gjetur afrimin ton. Ose jepni kontribut, ose bëni tabligh. Domethënë bëni përpjekje për përhapjen e mesazhit. Këto dy rrugë na pëlqejnë më së shumti. Thash, o Zot, nuk jam aq I ditur. Pra, po bëhe një bisedë midis atij dhe Zotit, dhe ai I thot Zotit, nuk jam aq I ditur. Si mund të bëj tabligh? Allahu më përgjigj, thot, Kur'anin ta kemi mësuar çfarë? Kur Zoti më tha këto fjalë, atëherë kuptova se çfarë do të thot ajeti wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Domethënë ajeti që është rreth të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe që thot se ditën e betejës së Bedrit, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kishte hedhur një grusht dheu në drejtim të ushtrisë kundërshtare, e cila u shndrua në një stuhi dhe që zmbrapsi atë. Pra, ai thot e kuptova këtë ajet sepse kur isha në fshat, atëherë e kisha parë Mesiun e premtuar alayhis salam në ëndër, ajo që ju tregova pak më herët. Dhe ai kishte thënë se eja në Kadian, ne do të mësojmë ty Kur'anin. Tani shihni se premtimin e bëri Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam, por këtu përgjigjen ma dha Zoti I Madhërisëm duke thënë ne të mësuam Kur'anin. Tani e shoh veten në gjendje që vetëm me bekimin e Zotit edhe unë mund të mësoj Kur'anin të tjerëve. Madje këto ditë në shtëpinë e mysafirëve në Kadian, pas faljes së sabahut,
për 1 ose 1 orë gjysmë jap mësimin e Kuranit. बहुत खाया करो। तो मैंने अर्ज किया घी खाने Kur Zoti më tha, ne të mësuam Kuranin, atëherë pas këtyre fjalëve më tha, a nuk ke lexuar në Kuran se çfarë ndodhi me popullin e Adit dhe Themudit? Dhe mësova, dhe atëherë mësova se çfarë ndodh me ata njerëz që mohojnë profetet. फिर ये भी आवाज़ सुनी कि Po ashtu njëherë kur jam lutur Zotit, ai më dha këtë përgjigje: ha gjalp sa më shumë. Unë e pyeta Zotin: çfarë do të thotë të ha gjalp o Zot? Pas 3 ditësh Zoti i Madhërisëm më dha përgjigjen: të hash gjalpin do të thotë të lutesh shumë. Këto fjalë Zoti i Madhërisëm mi tha në gjuhën Penjabe dhe më tha: shtëpia ku bëhen lutje gjithnjë ka gëzime. Pastaj dëgjova edhe një zë tjetër që thoshte: ai me të cilin nuk flet Zoti nuk është musliman. Pra, edhe ne duhet të kemi parasysh që nëse dëshirojmë të kënaqemi, atëherë shtëpitë tona duhet të mbushim me lutje. Ai më tutje thot: njeriu si unë, a mund të pretendojë që të gjitha këto janë nga përpjekjet e mia? Është shumë e qartë që të gjitha këto janë vetëm nga bekimi i dritës së profetizmit të Mesihut të premtuar. Unë do të doja të përsërisja thënien e Hazrat Mesihut të premtuar ku ai thot: jam uji që ra në kohë nga qielli, jam drita e Zotit që shfaqi ditën. Pastaj do t'ju tregoj rreth Hazrat Hafiz Nabi Bakhsh Sahibit, të birit të Hafiz Qayyum Bakhsh Sahibit, nga Fezullah Çek, के बेटे थे, वो लिखते हैं i cili e kishte parë Mesihun e premtuar para se ai të deklaronte इस्लाम के लिए एक për Mesihun, edhe bejtin ai kishte bërë në fillim. जब कभी कोई हुजूर अलैहिस्सलाम के हालात सुनाने के लिए कहे Hakim Fazlur Rahman sahibi, misionari i xhamatit në Afrikë, i cili ishte djali i tij, shkruan: babai im e donte shumë Hazrat Mesihun e premtuar dhe kishte kaq shumë kujdes ndaj tij saqë çdo herë kur ne pyesnim të tregonte për Mesihun e premtuar, ai thoshte: kam frikë nga kujtesa ime, nuk dua që gabimisht të them diçka të papërshtatshme lidhur me Hazrat Mesihun e premtuar. और इससे जिस कदर Ishte inxhinier për lumejn dhe në kohën e shirave, nga njëherë ditë të tëra ai i duhet të ecte me këmbë. Po ashtu edhe gjatë verës, atje ku vera është shumë e nxehtë, atij i duhet të ecte ditë të tëra për punë. Dihet që sa më shumë mund të lodhe njëri nga kjo punë. Por prap natën ai patjetër qohe për tahajjud. बच्चों को साथ Dhe edhe ne fëmijëve na thoshte të falnim tahajjud bashkë me të. हमें नमाज रोजे की Gjatë Ramazanit, edhe pse muaji vinte gjatë verës, por ai me dojë mos agjeronte gjithë muajin. और सुस्ती पर बहुत नाराज हो Gjatë dimrit, namazin e tahajjudit falte me zë dhe merrte edhe fëmijët në falje. अपने कारोबार Me bekimin e Zotit, ai gjithashtu ishte hafiz i Kuranit. में रात को Neve vazhdimisht në jepte mësim për falje dhe për agjërim, madje tregohej i rrept nëse e praktikonim apo jo. रजी अल्लाह अन्हु Kjo është përgjegjësia e prindërve. पानी के Ati i vinte shumë keq kur ne tregoheshim për tac apo dembel. Ai vet na kishte mësuar Kuranin. Kur gjatë ditës ishte i zënë me punë dhe nuk gjente kohë, atëherë natën na mësonte. Ishim 3 vëllezër. हाफिज हामिद अली साहब मरहूम रजी अल्लाह अन्हु I madhi studioi në Kadian dhe atje kur ka qenë student mbase në vitin 1907 ndroi jetë. Pastaj ne të dy, babai unë na mori dhe shkuam për herë të parë për ta takuar Hazrat Mesihun e premtuar. Kur ai shkruante librin e tij Barahin e Ahmedia, mbase kam qenë 12 vjeç atëherë. Pastaj shpesh shkonim në shërbimin e Hazurit. Babai im kishte bërë bejt në fillimet e xhamatit. Madje ai ishte i gatshëm të bënte bejtin e Mesihut të premtuar para se ai të deklaronte të ishte prej Zotit. आप सदमों के वक्त Nuk mbaj mend vitin kur e kishte bërë bejtin. निहायत आला नमूना Por ajo që di është që se kur për herë të parë e takoi Mesihun e premtuar, ishte bërë i atij. Babai im edhe mua më arsimoi në Kadian. और इस गरज के लिए Gjatë vështirësive ai bëhe model i shkëlqyer për të qëndruar i kënaqur me caktimin e Zotit. Vitin kur vllai i madh ndroi jetë, pra në 1907, ne do të martonim 2 motrat e mëdha.
Për këtë arsye ne kishim shkuar në vendlinjen tonë në Fezullah Çek. इस पर राहों से हमें तार आई Dasmorët e dhëndrit të një motre do të vinin nga qyteti Gjalëndër. Kur 3 ditë kishin mbetur për të ardhur dasmorët, vëllai i madh ndroi jetë në Kadian. Ai kishte një plagë në mëlçi. Kur morëm vesh këtë lajm, atëherë dasmorët vetë na këshilluan që ta shtynim martesën për disa ditë. Por babai im tha, vdekja ishte një caktim prej Zotit që u bë. Ju e jani në kohën e caktuar me dasmorët dhe merrni vajzën. Atëherë 3 ditë pas vdekjes së djalit të tij të dashur, ai i martoi 2 vajzat e tij. Gjë që ishte një sprov shumë e madhe për një njerëz si ai. फिर लिखते हैं कि खिलाफत उला और सानिया दोनों के वक्त आपको खुदा के फजल से कभी कोई Me bekimin e Zotit, ai nuk pati asnjë sprov pa kaluar, edhe gjatë zgjedhjes së kalifatit të parë, po ashtu edhe të dytë, मगरबी अफ्रीका में आया हूँ sepse ai nuk dyshonte në vërtetësinë e tyre. Madje tregoi një model të shkëlqyer për t'i u bindur kalifatit. और अब भी 7 बरस हो गए हैं Jo vetëm vetë, edhe mua, domethënë ky misionari i Afrikës, që kam qenë 2 herë misionar në vendet e Afrikës, një herë për 8 vjet, edhe kësaj radhe kanë kaluar 7 vjet, gjithmonë më këshilloi që unë kurrësi nuk duhet të lëshoj durimin. का इरशाद फरमाएं Më thoshte që duhet të kthehem vetëm atëherë kur kalifi i Mesiut të premtuar më urdhëron të kthehem. कोई मुतालबा नहीं करना ज़माना मुलाजमत में Urdhri i babait ishte që vetë nuk duhet t'i kërkoja kalifit, nuk duhet t'i bëja asnjë kërkesë për veten. मेहमान नवाजी हद दर्जा की फरमाते Babai gjithmonë blinte të gjitha gazetat dhe revistat e xhamatit dhe gjithmonë ishte i përpikt në kontribut. Ndihmoi shumë të varfrit gjatë jetës së tij. Ishte shumë mikpritës, kishte bërë edhe vasiat, pra kishte bërë testament për 1/10 e të ardhurave që të shkojnë për xhamatin. Ai kishte pak tokë në Fezullah Çek, në të cilën i adhuroi xhamatit. Nipi i këtij sehabi që po përmend ishte një ndër dëshmorët e Lahorit, kur me 28 maj në xhamin e xhamatit në Model Town ishte xhamia e xhamatit në Model Town ishte sulmuar. Ai ka 2 fëmijë të vegjël, Zoti i mbrojt dhe i ndihmoft ata. Duhet të lutemi për të gjithë dëshmorët e xhamatit, për dëshmorët e rinj, sidomos për fëmijët dhe gratë e tyre, që Zoti i dhënë kuraje dhe durim. Duhet të lutemi që të vejat e tyre që janë të reja, Zoti të krijojë mundësi për martesat e tyre. Amin. साहब वल्द मियां सिराजुद्दीन साहब Hazret Muhammed Yaqub sahibi, की बैत i biri i mia Sirajuddin sahibit, që kishte bërë bejtin në vitin 1900 dhe Mesihun e premtuar a.s. e kishte takuar në 1904. लिखते हैं कि हज़रत मसीह अलैहि सलाम अपनी आगोश शफ़क़त में बच्चों को ज़्यादा जगह अता फरमाते Hazuri afronte fëmijët shumë. Unë isha i vogël, ai thot, unë isha i vogël dhe shpesh gjeja mundësinë për të ulur në prehrin e Hazret Mesihut të premtuar. लाहौर तशरीफ़ ले जाते Fytyra e Hazurit ishte si dritë mbi dritë, që atëherë ne dinim që ai na donte më shumë se sa prindrit na donin. Hazret Mesihu premtuar kurdoherë shkonte në Lahor, patjetër bekonte shtëpinë tonë me ardhjen e tij. Një herë Hazuri shkoi për shëtitje, ai gjithnjë shkonte në makinë të mbuluar. Kur po kthehe, atëherë babai im dhe antar të tjerë të familjes po e prisnin me padurim. सरकारी बाग था Pranë shtëpisë son ishte një park publik. मोची दरवाज़ा Atje ishin mbledhur shumë nga keqdashësit e Mesihut premtuar. जब हजूर Kur Hazuri mbriti dhe po ngjite shkallëve, atëherë keqdashësit filluan të hidhnin gur. इतने में वालिद साहब मरहूम Babai im और i tha punëtorit të kujdese për mua, pasi isha edhe i vogël dhe isha smur. Ai më mori në krah, pastaj babai im me trimëri të madhe i bëri ball turmës, derisa ajo u shpërnda. Atëherë Hazrat Mesihu premtuar Islam tha, hajdeni tashi dhe leti ikin ata. मुंतशिर हो गया तो मसीह अलैहि सलाम ने फरमाया कि अब जाने दें Një natë
isha bashk me babain tim ये लिखते हैं कि एक दफ़ा बंदा kur Hazrat Mesiu premtu alayhis salam ishte qëndruar në shtëpinë tonë. Ai po shkruante diçka me pend. Atëherë babai im i kërkoi t'i jepte ndonjë emër vajzës së porsalindur. तो आपने एमना बेगम फरमाया। Hazuri tha फिर इनकी एक Emna Begum. जब कभी कादियान अपने वाले साहब के हमरा बंदा Ai thot çdo herë kur unë shkoja në Kadian me babain tim, atëherë si gjithë fëmijët e tjerë, pa asnjë druajtje, shkoja në klinikën e kalifit të parë të Mesiut të premtuar, i cili खलीफतुल मसीह अव्वल më merrte në krah, रजी अल्लाह अन्हु edhe i merrte në krah, edhe ai më donte shumë, edhe fëmijëve u mësonte Kur'an. Pra në klinik kur nuk vinin njerëz, atëherë fëmijët i merrte në krah apo në prehër dhe recitonte Kur'anin dhe kështu ua mësonte. जब मस्जिद मुबारक में बंदा Nga klinika kur shkoja në Xhamin Mubarak, gjeja mundësi për të parë Hazrat Mesiun e premtuar alayhis salam. Edhe atje Hazuri më afronte dhe bisedonte me mua. Atëherë vetëm me shumë pak njerëz xhamia mbushe. कि हजूर के इल्हाम ऐसे रंग में पूरे होंगे Kadiani ishte një fshat i vogël. Në asnjë mënyrë nuk mund të imagjinohe që shpalljet e Mesiut të premtuar alayhis salam të mund të plotësoheshin me kaq madhështi. Babai im e donte marrëzisht Hazrat Mesiun e premtuar alayhis salam. हमारे देखने में आती Ishte ndër shërbëtorët e tij të parë. Ai shpesh në tregonte për djalin e Hazrat Mesiut të premtuar që si xhamati do të gëzonte fitore dhe suksese në kohën e tij. Gjërat që sot ne po shohim. ये बातें पूरी होंगी और Ai në tregonte sepse Hazrat Mesiu i premtuar alayhis salam kishte bindje të plot dhe kishte marrë shpallje rreth tij. में आकर Pra, këta ishin disa nga ashabet e Hazrat Mesiut të premtuar alayhis salam, të cilët bën bejt në dorën e Mesiut të premtuar alayhis salam dhe krijuan kontakt të fortë me Zotin. हिला नहीं सकता Ishin aq të palëkundur në besimin e tyre, saqë asgjë nuk mund t'i lëvizte dot ata. Besimi i tyre në fe të kujton periudhën e parë të fesë islame. Ata kishin besuar fjalën e Hazrat Mesiut të premtuar dhe खुदा ताला ने dhe u treguan shumë të përkushtuar. में सदा निशान Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam tha, nëse Zoti i ka themeluar këtë xhamat dhe qindra shenja ka shfaqur në vërtetësinë e tij, atëherë qëllimi i tij është që ky xhamat të jetë si xhamati i ashabëve dhe të kthehet përsëri ajo kohë e bekuar. Ata që hyn në këtë xhamat, nga që hyn në fjalët e Kuranit që thot wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, atëherë ata duhet të braktisin të gjitha gjërat e tyre të kota dhe t'i përkushtohen vetëm Zotit të Madhërisëm. ने कहा कि आपकी इस तालीम Ashabet e Mesiut të premtuar alayhis salam, siç u thash, e kishin përmbushur këtë dëshirë të Hazurit. Zoti edhe neve na mundsoi të krijojmë ndryshime të pastra në jetën tonë. तब्दीलियां Inshallah, करने और कायम रखने वाले बने हैं inshallah nga pas nesër, madje nga nesër pas orës 12 të natës do të fillojë viti i ri. Zoti e bekoft xhamatin edhe këtë vit që vjen आने वाला हो i dhënë të xhamatit më shumë bekime, i pengoft duart e kundërshtarëve dhe i mundsoft ata të pranojnë të vërtetën. इनको हक को पहचानने की समान पैदा फरमाए तो Zoti bekoft çdo ahmedian, अल्लाह ताला हर अहम qoftë si individ, qoftë si antar i xhamatit. बेइंतहा Amin. नाज़िल फरमाता रहे आमीन Pas faljes do të udhëheq një gjenaze sot, ज़्यादा पढ़ाऊंगा e cila është जो मुकर्रम e nderuar Jamaluddin Sahibit, ऑडिटर सदर ने revizor të xhamatit musliman Ahmedia të Pakistanit. जमालुद्दीन साहब Ai lindi më 15 dhjetor të vitit 1938 në Kadian. Ishte ahmedian i lindur. आप पैदाइश Në moshën 18 vjeçare filloi të shërbente xhamatin. Më 27 dhjetor të këtij viti, në moshën 73 vjeçare ndroi jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me bekimin e Zotit ishte musi, pra kishte bërë vasiat edhe u varros në Beheshti Makbarat të Rabwas. Afërsisht për 65 vjet ai shërbeu për xhamatin. Punoi në zyra të ndryshme të xhamatit gjatë jetës së tij. Zyrat që janë Nizam-e Gjaidat, në zyrën e vasiatit, në zyrën e mikpritjes, në zyrën e sekretarit privat të kalifit dhe në khidmet e dervishan. सजों ने अहमदी आपको कर
Si revizor, ai ishte përcaktuar në vitin 2003 edhe vazhdoi deri në fund të jetës së tij. अप्रैल 2008 से जून 2009 तक बतौर कायम काम Dhe shërbeu edhe në detyrat e ndryshme. Ka qenë njëri shumë i thjesht, सादा जिंदगी बसर करने वाले शरीफ नफ्स इंसान jetonte me shumë modesti, me në punësit e tij kishte sjellje të veçantë, दर्दी और मोहब्बत के साथ पेश आते थे। ishte shumë i mëshirshëm ndaj tyre. बाबा और बीवी बच्चों के साथ हमेशा प्यार मोहब्बत और नेक Me bekimin e Zotit ishte edhe trim i fortë, बहादुर और निडर थे। ishte i përpikt në namazet नमाजों और e tij, falte për herë edhe tahajjudin, गुजार और बेहतर kishte dashuri të veçantë edhe ndaj kalifatit, वालियाना इश्क था इनको। ishte shumë i përpikt edhe në punë, काम में बड़े kur nuk u tregua për tac, जमाती कामों को edhe punonte me përkushtim të madhe, me përkushtim të plot हमने हमेशा të dedikimit. काम किया और निहायत आजी से काम किया। अपने Zyrtarëve të tij gjithmonë i binde इंतहाई Zoti ja ngrit nivelet në xhenet, के दर्जात बुलंद edhe fëmijëve të tij u dhënë kuraj edhe durim, edhe ata të vijojnë mirësitë e babait të tyre. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر